Ish diplomati Blerim Cana ka vlerësuar se në takimin e radhës me Albin Kurtin dhe ambasadorëve në Prishtinë do të ketë presion jo vetëm për shkak të vendimit për dinarin, por edhe veprimeve të tjera të mosangazhimit me perëndimin. Sigurisht do të ketë presion, por jo vetëm për shkak të dinarëve. Albin Kurti bëri shumë veprime të pakoordinuara dhe pamenduara, jo vetëm në raport me Shoban, tha Canaj. Ai ka theksuar gjithashtu se Kurti po i shtyn obligimet nga marrëveshja e Horit për qëllime propagandistike dhe ka vlerësuar se Kurti do zbatojë gjithçka që i kërkohet, përfshirë dhe formimin e bashkimit të komunave serbe, por që qëllimisht po e zvarrit për fushat zgjedhore. Detyrimet do të zbatohen, por ka qejsa që Kryeministri ta shtyj procesin deri në kohën e zgjedhjeve, pastaj do dalë dhe do t'i pyesë votuesit: "A doni të krijoni asociacionin apo këto të tjera?" Tha Canaj dhe shtoi se Kosova është në rrezik për masat e reja ndëshkuese. Nuk duhet të harrojmë se jemi nën masa dhe pritet që ato të forcohen sepse Kryeministri Kurti nuk bën hapa serioz në lidhje me zbatimin e marrëveshjes dhe paraqitjen si partner dhe jo me retorik populiste ku ai shpesh fyen partnerët dhe vazhdon të veprojë, si deri tani ka potencuar ish diplomati. Kujtojmë se më herët Blerim Canaj ka thënë se drafti i asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë mund të krijojë një farë shteti brenda shtetit, teksa dhe theksoi se për këtë Kosova duhet jetë kujdesme apo si cu shpre, edhe e brengosur. Canaj e bëri këtë deklarat kur u pyet nëse do të jetë një etnik asociacioni përgatitur dhe që nuk është për publik ende për qytetarët e Kosovës, dhe sipas tim mbajtja sekrete e draftit mund të jetë një çështje marrëveshjes apo për të mos krijuar konfuzitet. Unë shpresoj që ky nuk është një draft final dhe që palët të kenë të drejtë të japin dhe më tutje qëndrimet e tyre, por që nuk është publikuar. Kjo ndodh shpesh nëse është kërkesë ndërmjetësuesit. Mua nuk më shqetëson fakti që vetëm nga ana jo nuk po publikohet, por nga palët serbe shpesh dalin gjëra që i nxjerr vetvusit. Kështu që nuk e di pse, nëse nuk është një marrëveshje, atëherë nuk e di pse nuk publikohet. Ndoshta edhe për shkak të rrugës nëpër të cilën ka kaluar ky draft, ndoshta edhe për shkak të betejave që mund të bëheshin për të, është shprehur diplomati Canaj.